Ma e vështirë ka qenë. Kush tu ka dok prej femnave, prej çikave, kështu ma cool, ma dreq, ma e gjallë, ma e mirë, ma friendly, ma krejt kështu mishti. Ma e shpërdhit, kështu, apo? Qyre, aty ka pas shumë që janë konë të shoqnushme, që e kanë bo gjithçka për me mri për veti. Ndër to është Selina, është Greta, është Brikena, janë qika të mira shumë, edhe mu ka ndokë sot asaj dite i shoh njëjtë, që janë gjendje për vetën e tëne, me bo gjithçka, me mbrojt normalisht, por jo me dalë prej konditave në cilat janë rritë dhe janë formu si personalitete. Kështu që mu më pëlqen që ajo që njerëzit e bojnë, edhe e mbrojnë qatë strukturë që janë ndërtu. Shëndrit prej njerëzve atë nana, a je zhgënjy prej naj kuj? Kur je dalë jashtë, atë ka dalë ndryshe, dikush? Jo. Nuk jam zhgënjy, se zakonisht unë e pritshmëri të njerëz të kam zero, edhe nuk është që pres tash unë me mu ndryshu edhe ose mu sjell ndryshe. Muj me thonë që nështë unë e kom ndryshu në disa aspekte, që unë i qasë na njerëzve, po jo, kështu konkretisht me thonë, o, ndryshe ka qenë brenda, ndryshe është jashtë, jo, janë po të njëjtit, paktën me këta që kam muhabet. A ki shoqni halo me? Janë shumë pak persona, nëse muna me thonë, prej 39 sa janë kanë krejt banorët, unë maj shoqni sot me Selinën. Po ti i edhe pak ma vonë? Po. Po, përkundër asaj, jashtë jemi pa me krejt banorët dhe jemi njoft, por shoqni të ngusht, kam me Gimbon, me Selin, me Gretën, me Mateo, me Brikenën. E ki pas edhe mrena. Po, edhe mrena. Që ata që jemi konë, i kam edhe jashtë. A jënë bo bashkë dikush prej këti numrit, prej këti Big Brother, po mre, prej... Qefta? Po, da jënë bo bashkë, disa jënë bo. Selin edhe Gimbo. Selin, Gimbo. Edhe kjo e jona. A, Mateo me Brikenën. Me Brikenën, po. Prej Big Brother, kogja po qëtë qifte. Edhe martesa, edhe fëmijë. Jo, Qëra të ka pas tentativa plot, po këto janë që dulën. Ky, shikojmë në ki me flokët borda që pa të fitu. Cili më ra? Luizi. Luizi. Po, Luizi. Luizi, u martu, ka po fëmijë. Kanë fëmijë, janë të martum. Që ashtu? është dagzi po ashtu, pjemi. Bravo, pi që atyt, po. Në Kosovë, Kosovë se di se di që u lidh dikush me dikon. Jo, valla. Ja, si ka zgatë shura shumë. Janë lidh, po janë da. Jo. Ka pas lidhje, po janë da, jashtë. Na ishte se jemi shuke jam në Amerikë, dhe se qënë shurën largë, si kësha, adin nuk të zgatë shumë të kjo, adin kjo... Nese, boll Big Brother i kem na dhe në do pytje kështu, kështu. Shëndrit, unë e gjo shëndritin se...